I nderuari kryetar I komunës së Ferizajt, miku im I dashur, zoti Agemaliu. Të nderuara struktura udhëheqëse të Partisë Demokratike të Kosovës, antar dhe simpatizant Partisë Demokratike të Kosovës, të nderuara familje dëshmorëve, invalid të luftës, veteran, kandidate dhe kandidat për deputet, shumë I respektuar Blerim Thaçi, vllau I presidentit Hashim Thaçi. Është nder, është privilegj që sonte jam në Ferizaj, në një atmosferë të tillë madhështore, me plot energji, në Ferizajnë e herojve, Ferizajnë e dëshmorëve, Ferizajnë e punëtorëve, Ferizajnë e ndërmarrësve të suksesshëm, Ferizajnë e sportistëve, Ferizajnë e artistëve, Ferizajnë e këngëtarëve, Ferizajnë I cili ka dhënë shumë për Kosovën dhe vazhdon të jap për Kosovën. Kosova nuk ka dështuar, Kosova është keqeverisur, po Kosova është lodhur, po Kosova nuk është thy. Kjo qeveri është ardhur në pushtet me shumë premtime, ka realizuar shumë pak, ka përqah drama, kriza, mungesë stabiliteti, rritje e çmimeve, të produkteve bazike, 40-50%, rritje e çmimit të energjisë elektrike, mbi 100%, rritje e çmimeve dhe ngelje e pagave dhe pensioneve përafërsisht në nivel të njëjtë dhe përkeqësim I standardit jetesës. Dhe kjo gjendje do ndryshoj me Partinë Demokratike të Kosovës në pushtet me 28 dhjetor. Ne do të hapum një kapitull 3, kapitull të stabilitetit, kapitull të zhvillimit, kapitull të shpresës. Ne garojmë para qytetarëve të Kosovës me një listë shumë reprezentative, e cila ka diversitet, edhe në profesione, edhe në moshë, edhe në gjini, njerëz me titujt më të lartë akademik, me përvoja institucionale, politike, fushës bizneseve, me njerëz që kanë kontribute për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, me themelues dhe udhëheqës e Partisë e Ushtrisë Ligjëtare të Kosovës. Ferizaj është transformuar, Ferizaj I sukseseve, Ferizaj I punës, Ferizaj njerëzve ndeshëm, në Ferizajnë e Agemaliut. Ferizaj I cili një veç fitore. Edhe kjo është interesant, ja keni morë dorën. Veç në rënd parë fitoni. Nuk ka shtet të zhvilluar dhe qëndrueshëm ekonomikisht pas sektor privat të zhvilluar dhe qëndrueshëm ekonomikisht. Ne garojmë me një ofertë dhe një program I cili I adreson sfidat dhe nevojat edhe të biznesit edhe qytetarëve të Kosovës. Ne do të reformojmë pagesën e TVSH-s. TVSH-ja do të paguhet në brendi. Nuk do të jetë më barë, e cila do të ndikon likuiditetin dhe do të arrit koston e operimit për bizneset. Ne nuk do të lejojmë që ligji për tatimin pronë, typ fuqi dhe bora për bizneset dhe pronat komerciale të rritet ma shumë se 200%. Ne do t'i përkrahëm edhe bizneset e reja. Bizneset me qarkullim deri në 10.000 euro nuk do t'atohen. Ato me qarkullim deri në 30.000 euro do t'atimohen vetëm mbi bazën e tatimit në fitimin real. Për bizneset e reja,
prodhuese dhe inovative, 30% gronte dhe subvencionet e përkrahura nga shteti, për bizneset që punësojnë, mbi 50 punëtor dhe kanë investime mbi 500.000 euro, vitet e para të afarizmit tyre nuk do të jenë të ngarkuar me taksa. Do të investojmë në infrastrukturë, përfundimin e rrugëve cilat kanë filluar në qeveritë e kaluara dhe nuk u shihet fundi, edhe ajo për Gjelan, edhe për Mitrovic, edhe për Pej, edhe Dot Zhakov dhe shumë rrugë tjera, modernizimin e hekurudhave, kapaciteteve të reja energjetike bazuar në gjitha resurset që i ka Kosova dhe do ta transformojmë Kosovën në një shtet të zhvilluar dhe qëndrueshëm ekonomike. Kur zhvillohet ekonomia, zhvillohet biznesi, sigurisht se rritet buxheti. Na e shohim rritjen e buxhetit përmes rritjes ekonomike, sepse ne do t'i ulim llojet e caktuara tatimeve. Sa ma pak tatimen paga, aq ma shumë parot në xhep për nevojat e tyre dhe familjeve tyre. Dhe pagat deri në nivel 400 euro do të tatimohen 0%, nuk do të kenë tatim. Ato prej 400 deri në 800 do të tatimohen vetëm 8%, ndërsa pagat mbi 800 euro vetëm 10%. Me qëllim të mbrojtjes punësurve dhe sidomos të atyrve e sektorin privat, do të themelojmë fondin prej papunësisë, i cili do të jetë një garancë që njerëz në rast humbjes vendit punës jo të shqetësohen për pagesën e kistit të kredis, jo të shqetësohen për pagesat e faturave të energjisë elektrike, shpenzimeve tjera, mirëmbajtjes së familjes, po shteti do t'i garantoj 80% pagës të fundit. Do ta themelojmë gjykatën e punës. Dhe në këtë mënyrë, ne do të kujdesëm për mirëqenien edhe të punësurve në sektorin publik. Po do t'i rrisëm pagat 50%. Edhe për mësues, arsimtar, profesor, mjek, personel shëndetësor, ushtar, polic, zjarrfiks, shërbys civil, për mbi 85.000 punësuar që realizojnë paga përmes buxhetit të Kosovës. Për kategorinë e cila ka dhënë shumë për Kosovën, kategorinë e pensionistëve, do të rrisëm pensionet 50%. Pensioni më i vogël do të jetë 250 euro. Do të rrisëm pensionet kontributdhënëse, pensionet për ish ushtarët, ish pjesëtarët e TMK-s, familjet në asistencë sociale 50%. Dhe për kategorinë ma meritore, kategoritë e dalura nga lufta, që soher flasëm për to, flas me respekt deri në përulje. Po, OÇK. Rritje pensioneve për familjet e dëshmorëve 50% dhe jo kufizim në një pension, po aq dëshmor so ka një familje, aq pensione do të merr. Nuk është jo ekuivalent i asaj na çka kanë dhënë këta për Kosovë, po është një përkujdesje minimale e shtetit në raport me këto familje. Invalidët e luftës, rritje të pensioneve 50% dhe garantim që shteti do të përkujdeset dhe do të financoj trajtimin e gjithë invalidëve të luftës edhe në institucionet shëndetësore mrena dhe jashtë Kosovës. Rritje e pensioneve për veteranët e luftës dhe njohje e të drejtës që ata të punojnë sektorin privat pa ju cenu e drejta në pension. Arsim cilësor në përputhje me nevojat e ekonomisë tregut, investim prej arsimit parashkollor, ndërtimi i qerdheve publike, digitalizimi i sektorit të arsimit, kurikula të reja dhe përgatitje e rinis për tregun e punës. Me qëllim që as një ri mos ngelet
pa studiuar, ne do të krijojmë fondin shtetëror për bursa në vitin e parë 30 milion euro. Sigurimet shëndetësore do të bëhen fillim të mandatit. Pacientin qendër, investime në infrastrukturën shëndetësore, në shëndetësinë terciare dhe shëndetësinë sekundore. Po spital 3 dhe modern në Ferizaj. Borna falas pa pagesë për gjithë ata të moshuar dhe njerëz me smundje kronike. Sigurisht se ne i kemi vendosur vëmendje të madhe edhe aspektit sigurisë. Partneriteti për paqë, antarësimin NATO si garantuese e tërësisë territoriale, integritetit dhe sovranitetit Kosovës. Në diplomaci, antarësim Këshillin e Evropës, marrja statusit vendit kandidat dhe shpejtim me hapa të shpejtë dhe sigurt drejt antarësimit në BE që s'ka alternativë. Njohje nga 5 vendet e BE-s dhe sa më shumë njohje nga gjitha vendet e botës. Ferizaj, jo veç që do ta ketë një spital, një stadion, tjera stadione. Do ta lidhëm autostradën e Kombit me autostradën Orbër Xhaferi, jo qytetarët e Ferizajt me qëllim që me shku me vizitu Shqipërinë, me pas nevojë me shku në Prishtinë, po prej Banulles do të dalin Dulet e Suareka me autostradë të re. Investimet në Ekurudha dhe qysh ka qenë edhe ma shumë do t'jetë, se meriton Ferizaj, e meriton kryetari Agim Aliu, derën e hapur për çdo kërkesë dhe investim nga niveli qeverisë qendrore. Qytetarët e dashur të Ferizajt, unë para disa dite kam qenë dhe i kam vizituar liderët tonë, miqtë e mi dhe miqtë e juaj, presidentin Thaçi dhe kryetarin Veseli. Ata janë të përballë me një proces gjyqësor, jam i bindur që shpejt do t'jenë të lirë mesin tonë, mesin e familjeve tyre, në Kosovën e tyre për cilën kanë dhënë gjithçka, lirinë, pavarësinë dhe shëndërtimin e Kosovës. Ata e kanë një mesazh të qartë, një kërkesë për neve, me qëndru të bashkuar, plot energji, shumë punë deri në fitoren e Partisë Demokratike të Kosovës me 28 dhjetor. Prandaj, ju lut gjithë juve, edhe gjithë diasporën që këto ditë po qëndron në Kosovë, cilët kanë shumë kontribut për Kosovën, edhe në zhvillimin ekonomik të Kosovës, edhe financimin e luftës, edhe financimin Kosovë të miliarda euro pas lufte, që me 28 dhjetor, gjithë bashkë, me energji pozitive, mënyrë solemne, mënyrë masive, me dalë me votue, numrin 130 Partinë Demokratike të Kosovës, urime, fitore, suksese. Faleminderit shumë, faleminderit na prifte mbora, faleminderit shumë.